Mirëmëngjes i miqtë të Klan Kosovës. Sot 40 nxënës të klasave të nënta do ta fitojnë çmimin e inteligjencës, edhe kjo pas një gare nëpër të cilën ata kanë kaluar, e cila është organizuar nga Fondacioni Atmosfera, Gjimnazi Hasan Nahi, Ministria e Arsimit dhe Drejtoritë Arsimore Komunale, do thotë pothuajse të gjitha komunave të vendit. Mirëpo më shumë detaje se kush janë ata nxënës që do të fitojnë çmimin, nëpër çfarë gare kanë kaluar dhe çka do të ndodhë me ata më pasë me që sot fitojnë çmimin e inteligjencës, do të flasim me drejtorin e gjimnazit Hasan Nahi, që është zoti Bashkim Çmega, që e kemi në studio. Mirëmëngjes, mirë se erdhe zoti Çmega. Mirëmëngjes edhe mirë se gjetën. Na tregoni, do të thotë sot do dihen 40 fituesit ose 40 fëmijët e klasëve të nënta, të cilët do ta fitojnë çmimin e inteligjencës dhe në për çfarë faza kanë kaluar ata. Na trego pak më shumë për krejt këtë garën që e keni organizuar ju. Gjimnazi Hasan Nahi në kuadër të Fondacionit për Arsim dhe Kulturë Atmosfera ka organizuar edicionin e 4-të me radhë, gara inteligjencës Eureka 4. Normal që në fazën e parë, kur është mbajtë me 30 orë, 2016, ndiku në 27 komuna, me miratimin dhe pëlqimin lejen e Ministrisë të Arsimit, gjithashtu edhe me bashkëpunimin shumë të mirë me dëkat drejtorit komunale të arsimit, do thotë përgjithësi të gjitha komunët e Kosovës, po dhe me drejtorit e shkollave, kemi organizuar nëpër 27 komunë këtë test, ku e kanë sfiduar mbi 2000 nxënës dijen pra garën për inteligjencë. Dhe faza e parë ka qenë në 10 orë, do thotë është zhvilluar në secilën komunë. Po në secilën komunë, dhe janë përfshirë mbi 2000 nxënës. Dhe në njëtën orë, do thotë mbi 2000 nxënës. Pastaj prej këtyre 2000 nxënësve janë përzgjedh 270 finalist, që ditën e shtunë me 11 mars është mbajtur edhe gara në ambientin e gjimnazit Hasan Nahi, ku rezultatet do të shpallen pra sot në orën 11, do të mbahet edhe ceremonia dhënjes çmimeve të 40 fituese të këtyre, themashtu 2000 garuesve, për 2000 garuesve, 270 finalistë dhe për 270 finalistë do të përzgjidhen pra diku 40 fitues, ku mendojmë që 10 vendet e para të japin medalet e arta, prej vendit 11 deri 25 medalet e argjente dhe prej vendit 26 deri në vendin e 40 japim edhe medalet e bronzë. Po, dhe zakonisht ndodhë kështu, ndohen nga 40 çmime, do të për 40 nxënës për çdo vit, me që është viti 4 që organizoni ju. Po, me që është viti 4, si vjet kemi një pjesëmarrje bëgi të dukshme dhe të knatshme, kështu që jemi shumë të knatshme me pjesëmarrjen e nxënësve, nga se jepet një hapsirë dhe mundësi që të zbulojnë edhe talentin e tyre, të zbulojnë edhe inteligjencën e tyre, edhe një kusisht të njoftohen, themi ashtu, nga se vlen të cekët edhe para mbajtës finales në gjimnazit të Hasan Nahi, diku një 5 ose 6 javë në grupet ndryshme, 270 finalistë kanë patur rast të shofin edhe eksperiencet reje, thime ashtu, në për laboratoret e gjimnazit Hasan Nahi, pra në shkollën tonë, edhe të duke përfituar edhe përvoja të reja, duke shikuar edhe disa projekte që i kanë përnuar edhe në nxënësit tanë aty që kanë marrë pjesë edhe në përngara ndërkombëtare ku janë kthyer edhe me çmime bëgje të kënaqshme të mira. Në çfarë teste kanë pasur këta nxënës të cilave është dashur t'i nënshtrohen? Nisim prej dhjetorit, do thotë ka qenë faza e parë, atëherë kur janë nënshtruar mbi 2000 nxënës të klasave të nënta. Në realitet mbi 2000 nxënës janë përzgjedhur nga klasat si faza e parë, themi ashtu. Fillimisht shkolla i përcakton, i përzgjedh këta nxënës që janë konsiderohen si më inteligjent. Po, më inteligjent në klasë, pastaj prej tyre diku 2000, sikur që e tham, kanë ngarruar në gjitha komunat e Kosovës, në 27 komunat e me ashtu, që edhe janë kualifikuar në mesin e 270 finalistëve. Po, qëfar testi ka qenë i pari? Përbanë 20 pytje, 25 pytje janë nga logika, pra inteligencia, dhe 15 pytje tjere janë nga matematika. Po, do të këto kanë qenë në fazën e parë? Fazën e parë, po gjithashtu edhe në fazën finale, mi po pak teme ashtu janë pytjet pak më të shtira, edhe në fazën e dytë janë 40 pytje? Po, 40 pytje, mi po pak janë pytjet më të shtira dhe me ashtu dhe ma delikate dhe është ajo, dhe prapë nga matematika 15, ndërka që 25 pytje logike. Nga logika, po. Po, dhe nga ata kanë dalë 40 fitues, do të që sot finalizohet gjithë kjo garë që ka njësur në djetor. Sot e kemi edhe ceremonin tradicionale të dhënjes së çmimeve në Hotel Emerald, ku pjesëmarrës do të jenë mbi 1000 tëftuar,
presim do thot prej përfaqësues të institucioneve edhe qendrore edhe lokale, gjithashtu edhe përfaqësues të DKA-ve, do thot drejtorive të komunale të arsimit nga gjitha komunat, sidomos presim edhe drejtorët e të 270 finalistëve për të marrë pjesë, prindërit e tyre, vetë edhe finalistë, po edhe intelektualë dhe miqë dashamirë që njihen me aktivitetet tona të vazhdueshme. Të gjimnazit Hasan Nahi që vepron në kuadër të Fondacionit për Arsim dhe Kulturë Atmosfera. Po, dhe përpos medaljeve që do të ndani për këta nxënës, cili është përfitimi tjetër i tyre? Përfitimi është... Ka bëjmë e shkollimit, vazhdimin e shkollimit të mesë, mos e ati të lartë? Përfitimi është që 10 vendet e para në mundësojmë që finalisteve, profituosve, që ju mundësojmë bursën që mund të, nëse dëshiroj, mund të vazhdojnë në shkollën tonë në gjimnazën Hasan Nahi, ku 3 vendet e pare kanë bursën 100%. Gjithë shkollimi ju ofrohet falas? Po, falas, kurse prej vendet 4 dhe vendet 10 janë, themi ashtu, janë përqindjet, pastaj si pas vendet radhitis që i kanë marrë. Vlen të cekje që si stimulim... Vendet tjera, i për të thotë, siko që e thamë në fillim, i për medalje, thime, ashtu dhe në vendet e para, medalje të arit, dhe thotë, të argjendit edhe të bronzit. Vlen të cekim se si loj stimulimi, thime, ashtu, si dhe kuraje për nxënësit, do të kene edhe 4 vendet e para, shpërblimet modeste. Vendet e parë, që e merë në mesin e 270 finalistëve, konkretisht në mesin e 2000 nxënësit nga gjithë Kosovë, do të kene një laptop. Vendin e dytë do të ketë shpërblim pra sot dhe të ipet edhe netbook, vendin e tretë një tablet edhe vendin e katërt një smartphone. Po, a kam pas të drejt të konkurojnë nxënës që kanë qenë më herët garues apo jo? Kanë qenë vetëm ata të klasëve të nënta? Gara është përkufizuar me vetëm për klasët e nënta në gjitha komunat e Kosovës. Që po i bie nuk kam pas mundësi të jenë garues për herë të dytë, nëse nuk kanë qenë fitues vitin e parë. Gjithmonë janë do thot garues të rinj. Po, dhe a mbahet gara gjithmonë në periudhën e njëjtë, kështu 10 orë mars? Gara gjithmonë mbahet në mënyrë tradicionale, ndoshta mund të luhet në një javë apo dy, apo si dhe që tjetë 10 orë mbahet faza e parë, kurse faza e tretë konkretisht mbahet në fillim ose në mes të marsit. Po, dhe nga këta 40 nxënës inteligjente, thotë që sot vetëm do të shpërblehen me çmimin e inteligjencës, cilët fëmijë kanë dalë më të zot, më inteligjente, të cilave shkolla, ose të shteteve, ose nëse muj me bo kështu një krasim? Ka shumë nxënës të talentuar. Nga shkollat private, ose publike, ose... Zorat, nuk mund të themi do një përgjigje konkrete, më si dhe që tjetë kemi hasu që ndoshtë në pjeset, ndoshtë në fshatra, mund tjenë pak ma zgjuar. Dere më tani, po nuk është e thonë që nuk ka dhe prej qendrave, dhe thotë, e për qytetele, po është në nësi që të zbulohet talent të tyre, zgjërësia e nxënësve, që oshin djema për vajzë, dhe gjithë bashkarisht të motivojim edhe të shtim që ata të vazhdojnë shkollimin e tyre të më të tjeshëm. Kemi raste që në përmet Eurekës, para 3 vite që ka fitu një nxënëse, ta shte është në vitën e fundit që është tregu një nxënës me suksesit e ti shumë të mira, sa që edhe si vjetë para një mujve, ka marrë edhe lajmin që ka fitu bursën në shtetit bashkumet Amerikës në San Francisco, diku bursa 120.000 dolar në vit, dhe kras punës serioze, dhe me ashtu dhe cilësi që ka dhe gjimnazia Sanajnë, nga se dhe në... A ka vazhdu shkollimin e mesëm në gjimnazin e juj, pas vë fitimit të qmimit do të të inteligencës? Po, ashtu është ka vazhdu, sepse... Dhe pastaj në studime në shtetit e bashkuarat Amerikës? Po, vitin që vjen do të shkoj edhe atje, po, sepse në gjimnazin ton lëndë e zakte mbanë, po thuj se 100% në gjuhën angleze, dhe kjo është një shansë e mirë, që mundëson që ata cilë studjojnë ose mësojnë në gjimnazin tonë që mund të vazhdojnë studimet edhe jashtë e Kosovës. Mi po vetë më dëshirë jonë është që të shkollohen, të marrë në cilësine në për universitetet më prestigjioze në botë edhe të kthehen Kosovë dhe të shërbejnë adeun tonë edhe shtetin tonë edhe popullin tonë të në Kosovë. Ju e një gjimnaz privat, do të që e organizoni këtë garën, mirë po, sa institucionet tona janë marë ose është dashur të merën me këta nxënës që janë inteligent? Po, do të përgjësia e institucionet, po, qëka pas taj? Përgjësia, do thote, arsimimit të brezit të ri, normal që i takon mas pare institucioneve publike, dhe të shtetnore, mi po krasë anja duhet edhe shëqërit civile të jenë, do thote, aktive dhe të ndimojnë në këtë qërshtje për edukimin dhe shkollimin e brezit të ri. Unë këtë rast shvizë rastin që të falendoroj për zemërsisht Ministrinë Arsimit, DKA-të, Drejtorit Komunale të Arsimit gjithë Kosovës, në përkrit Kosovën, për dhe drejtore që kanë tregu një interesim shumë të madhë, nga se dhe sot, në orën 11 kemi ceremoninë e çmimeve, do të marim pjesë edhe
përfaqësues të lartë nga Ministria e Arsimit. E qartë, ky është viti 4, do thotë dhe synimet e juja janë të organizoni për çdo vit këtë garë? Po, nuk mendojmë të ndalemi, do të vazhdojmë me këtë garë tashmë tradicionale dhe është një, sikur që thamë, një shansë dhe mirësi e mirë që të zbulohen edhe talentet e reja tek djemë dhe vajzat që mendojmë se nuk ka dhuratë më e bukur dhe më e çmuar se sa shkollimi dhe arsimimi brezit rinë në Kosovë. A e shfrytëzojnë gjithmonë këtë mundësi në nxënësit 10 vendet e para që më pas të shkollohen në gjimnazin e juaj? Hapësira i jepet është kjo, i mbetet pak edhe çështjet, do thotë, individuale. Mbaret, për nxënësi se ka, masi janë në moshën e rrethe me ashtu, ndonjëherë mund të mërziten, ndoshta nuk mund ndan për njëherë prej prindërve, ka rasti të mund të kenë zgjedhur ndonjë shkollë profesionale ndoshta. Është çështje që mund të zgjedhen, që gjimnazi jon është gjimnazi matematiko-natyror, është shkencor dhe sipas çfarë tham lënë eksakte mbahen në gjuhën angleze dhe jepet një shansë e mirë për me vazhduar studimet më të tjeshme jashtë Kosovës. Faleminderit shumë zoti Çmega që ishit pjesë e programit të mëngjesit. Ju falenderojmë shumë dhe njëkohësisht falënderime të posaçme edhe për Klan Kosovën që gjithmonë janë pranë arsimimit të brezit të ri dhe pranë vëmendjes dhe përcjelljes të aktiviteteve tona të rëndësishme për këtë eveniment. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit dhe juve, ritakohemi nesër.